ekzekutohet kryebashkiaku pasi urdhëroi bllokimin e rrugëve si pasojë pandemisë. Kryetari i qytetit meksikan Mahahuala Obed, Duron Gomez, është vrarë nga narkobandat pasi ai kishte urdhëruar të bllokohen rrugët që çojnë në qytetin e tij me qëllim parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Gomez, i pari i qytetit në Mahahuala, është vrarë teksa po udhëtonte drejt pjesës jugore të Meksikës, më saktësisht në Quintana Roo. Në momentin e tmerrshëm, ai ishte brenda një minibuzi me pasagjerë të tjerë, ku disa persona që ishin në një makinë në lëvizje pranë tyre kanë hapur zjarr.